أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة. Falënderimet dhe lavdërimet tona I takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe salavatet qofshin mbi më të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman. Para disa javëve neve folëm për disa sure të shkurtra të Kur'anit. Pra kemi filluar me 10 surët e fundit të Kur'anit. E krytëm surët e Nasr, pra kaptina e fitores e ngadhnimit. Dhe kemi ardhur te një kaptin tjetër. Ajo është kaptina apo sura El-Mesed. Kemi thonë që çdo ajet, çdo sure që zbret në Kur'an e ka dhe sebepin, shkakun e zbritjes. Po gjithashtu kemi thonë se surët emërtohen, pra marrin emrin sipas ngjarjeve që tregohen në atë sure apo në atë kaptin. Edhe kjo sure ka marrë emrin sipas ngjarjes që tregon kjo sure, pra El-Mesed, që do të thotë diçka e përdredhur. Diçka e përdredhur. Dhe fjala është këtu për një femër e cila e kishte munduar pejgamberin alayhi salatu wassalam, aq shumë sa që Allahu xhalla shanuhu ja tregoi vendin në ahiret për botën tjetër çysh në këtë dynja. Dhe më vonë do të shohim se kush është ajo. Kjo sure fillon me një mallkim nga ana e Allahut xhalla shanuhu. Për një person, për një njeri. Jo njeri I zakont në Mekë. Jo një njeri I panjoftën për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Jo një njeri I largët I pejgamberit alayhi salam. Por një njeri I shtëpisë së tij. Është fjala për axhin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Është fjala për axhin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Një ditë pejgamberi alayhi salatu wassalam del dhe I thret Kurajshët. E ngrit zërin e tij dhe dëgjojnë ata. Blidhen për ta dëgjuar se çka po ju thot pejgamberi alayhi salatu wassalam atyre. Thonë sikur t'ju thëm juve se prapa kësaj kodre është një ushtri dhe don me ju sulmu juve. A më kishit besu? Ata I thanë po. Sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam para se t'i vinte Kur'ani, shpallja, njihej me besnikrinë e tij. Andaj edhe e shujtën pejgamberin alayhi salatu wassalam në Mekë para se me ardh pejgamberlloku El-Amin, besnik. Dhe se çdo gjë që u ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam u ka dalë ashtu. Që do të thotë se asnjëherë nuk kam provuar rënën nga pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pra sikur unë t'ju them që prapa kësaj kodre është një ushtri, don t'ju sulmon juve. A më kishit besu? Po I thonë po. Atëherë thot unë jam I dërguar Allahu xhalla shanuhu, afër durve të mia është një dënim I rand. Një dënim I vështirë. Ebu Lehebi, axha I pejgamberit alayhi salam, ishte në grupin e Kurajshëve të cilët kishin ardhur aty. Dhe po I thot pejgamberit alayhi salam tabban lak. Eli hadha jama'tana u thafsh. Një mallkim ky, një lutje e keqe nga axha për nipin e tij. U thafsh, a për këtë na kem ledh ti neve? Kur vinë këshijat nga jashtë
nga të tjerët, nga ata që s'njohin, janë më të lehta, janë më të përballueshme, ka përcehen. Por kur të mbrin ato, kur vinë nga mbrenda, nga i yti, vështirë përballohen, vështirë ka përcehen. Ebu Lehebi nuk është emri i tij kështu. Emri i tij ishte i vërtet Abdul Uzza, robi i Uzzas, një prej zotnave të Kurejshve në Mekke. Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Ky është emri i tij. Kurse Ebu Leheb është quajtur për shkak se ka pasur një fytyrë të bardhë, e ka thënë fytyra e shëndritshme. Rrallë emra në Kur'an përmenden. Për ato emra kur përmenden në Kur'an, ose janë të pejgamberve, e burrave të mirë, ose janë të kriminalve dhe tipat e tillë, llojit të tyre. E këtu Ebu Lehebi po përmendet në këtë kategorinë e kriminalve, cilët i përmend Allahu xhalla shanuhu. Dhe po u përmend emri i një robi në Kur'an për të mirë, lumaj për veti. Po u përmend për të keq, mirë për ta. Allahu xhalla shanuhu në këtë sure po do të na tregon neve diçka që neve kemi në traditë në jetën tonë. Hiç nuk fal namaz, pas nuk nin që herë Ramazani e shkoj. Po me gjithatë, kur të ullësh me ta me nejt, thot, gjyshi jem, kush u konë? Ma le gjyshin, u konë shka u konë për veti ka po krejt. Baba jem, kush u konë? Hoq, gjyshin hoq, e stër gjyshin hoq e hoq. E shka do me thonë me këta? Që krahas tyne, mos po pështojnë. Mos po pështojnë. Në qoftë dikush që kish pështu pi xhenemit për shkak afërsisë dikujna, e vlijallëkit dikujna, kish pështu Ebu Lehebi me pejgamberin alayhis salam. Po nuk i boni ati dobi, dhe askujt nuk i bon dobi afërsia me pejgambert apo me evlijat. Jo. Kullu nefsim bima kasabat rahina. Kështu thot Allahu xhalla shanu në Kur'an, thot. Çdo shpirt është peng i asaj çka ka punu. Dhe për më na vërtetu këtë pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe një herë tjetër i kishte mbledhur fisin Kurejsh dhe po i thret me emra se cilin fis. Për familjeve të këtij fisi, po i thot familja filonit. Kine frikë Allahun xhalla shanuhu, adhuroni vetë ata, se absolutisht pse jam prej jush, nuk ju bën dobi. Deri mrinit e Fatimja, bia vetë i tha i Fatime, ruju Allahu xhalla shanuhu, sepse asgjë nuk të bëjnë ditë gjykimit. Edhe pse je bia pejgamberit. Edhe pejgamber tjerë kishin evlat, edhe Nuhi alayhis salam, por kundërshtuan. Aja dhe gruaja e Nuhit alayhis salam, djali dhe gruaja. Dhe pse ish gruaja e pejgamberi dhe djali pejgamberi, nuk ju bani punë. Pra çdo shpirt është peng i asaj çka ka bën vet. Dhe mos i shkon mendja dikujt, sepse ku pas gjyshin e babën, na shtapshtoj pak prej ty, nga ta tyne. Jo. Në koft ashtu, Ebu Lehebi kish pështu, gruaja e Nuhit alayhis salam kish pështu, vajza, djali i tij kish pështu, po jo, nuk i boni dobi asnjë. Pra afërsia nuk është kush që neve të gjëmë shpëtim të Allahu xhalla shanuhu, qoftë me pejgamber apo me evlija. Nuk është. Po kush është besimi? Drojën që ja kemi Allahu xhalla shanuhu, punë tona që i kryjmë, me ato kur dalish para Allahu xhalla shanuhu, inshallah pështu. Por ishte e rëndë për pejgamberin alayhi salatu wassalam, një afërm i tij ta bëjë një xham. Para mendone, mundimet më të mëdhaja, ofendimet më të mëdhaja,
lëndimet më të mëdha pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka pasur pikërisht për këtij njeri. Prej agjës vet. Kur vishin delegacione arabe, se çapën e dini, arabët e kanë pasur për kible, e vizitonin. Dhe kur pejgamberi alayhi salatu wassalam ju tregonte rrugën e Allahu xhalla shanuhu, dilte Ebu Lehebi në anën tjetër dhe u bonte atyre. Shikoni, a kam diçka unë në dorë? Ata shikonin ato. Aq ka ky njeri. Edhe thoshte aty në lënë se ai ka lujtur, është shmendur. Dhe kur një njeri familjes dëshmon për ty diçka, tash ti nuse me dal me lyp, e mu që agja kundër teje, ta bën belan. Njeri shpis, mi thonë le se s'është pak në Terezi. Edhe shkoj mo. Se njeri shpis, a e të një mas mirti. Ishte Ebu Lehebi, a i cili unë ngrit kundër pejgamberit alayhi salatu wassalam me gjithë shka që kishte. Dhe e mori rolin e zëdhënsit të kurejshve në atë kohë. Rolin e zëdhënsit. Dhe çdo kush që hynte në Mekë, ai u dilte përpara dhe u thoshte për nipin e vet se e ka lujtur, nuk është në rregull. Një njeri i tillë që dezinformon për nipin e vet, duke e ditur se çfarë ka qenë bujarinë e tij, trimrinë e tij, të kalumën e tij të pastër, e mori atë ofiq besniku emini i ummetit. Gjitha e dinte dhe me gjithë atë, po dezinformon për pejgamberin alayhi salatu wassalam, a thua çfarë fundi ai mund ta ketë. Dhe ashtu si a ka bo punë të vetës, ashtu Allahu xhalla shanuhu po e lajmëron qysh në këtë dynja. Dhe të radhin ata njerëz që qysh në dynja ja u tregon Allahu xhalla shanuhu rrugën se kanë për xhenem. A për xhenet ka pas plot. Pejgamberi alayhi salatu wasalam sa u kon gjallë, 10 vetave u ka thonë ti je në xhenet, ti je në xhenet, ti je në xhenet, ti je në xhenet. Dhe të radhin kon ata desa pejgamberi alayhi salam u kon gjallë ti thuhet atina se ti ki vendin për xhenem. Edhe atë duke zbrit Kur'an për ta. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ju thafshin duart, të dy duart e Ebu Lehebit dhe veç që në tha, një vendimi krymi Allahu xhalla shanuhu. Dhe kur zbret Allahu xhalla shanuhu dhe na tregon diçka për të ardhmen, ajo është e kryme. Nuk është sikur të ne që planifikojmë e mund dështon ajo. Jo. Planifikimet e Allahu xhalla shanuhu 100% janë të realizuar kur ai i planifikon ato. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ju thafshin duart dhe veç janë tha ato, do me thonë punë e kryme. Veç pritet momenti kur të realizohet ajo. Koha kur Allahu xhalla shanuhu ka caktuar. U qua Ebu Lehebi dhe ju thështë të tjerëve në për rrugët e Mekës. Mos e ngani ata, mos e pasoni ata, se unë thët me vetën time, me pasunin time, me evlat e mi, do të bohëm kurban për ju në ditën e gjykimit. I dëgjojmë neve këtu disa njerëz që thojnë, ash i sigurt është për një diçka, për një punë, për një diçka, mos tani thot bëne në qafë teme. Njëjtu kon ky. Mos e ndjekni ata, mos i pasoni kret qafë teme. Unë e vllatë e mi, pasunia kret çka ka, juve ju pushtojnë ditën e gjykimit. E Allahu xhalla shanuhu po ja kthen. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Nuk i bani puna atij, pasunia atij që e fitoi. Sepse në ditën e gjykimit njeriu do të mundohet të jep Allahu xhalla shanu gjithë shka të pështon prej asaj. Pse? Është një ditë ku intereson vetëm vetja. As pasunia, as evlat, as kërkushiq. Jo me yafirru al-mar'u min akhihi. A ditë njeriu do t'ik pi vllaut vet. Wa ummihi wa abihi. Prej nonës dhe prej babës. Wa sahibatihi wa bani. Pi gruas dhe pi fëmijëve. Arsyeja pse
li kulli mri'in yawma idhin sha'nun yughni. A ditë së cilit është një punë që interesant. Ajo është vetja. Ajo është vetja. Andaj kur Allahu xhalla shanuhu po na tregon për ngjarjet, po na tregon për fsheftat që neve nuk i dimë, na pimbyllim syt para sajna. Allahu xhalla shanuhu po na tregon se këta njerëz që janë burr deri dje me pasuritë e tyre, me evlat e tyre, me forcën e tyre, në ditën e gjykimit kret po i japin. Kret. Ja. Allahu xhalla shanuhu të ka lyp këtë dynja më pak. Ta adhurosh ato, edhe pizë e qatit nëzjerish 2.5%. Ku përdush me quta shkrejt? Qëka do me dhonë ku nuk ke mo? Ebu Lehebi, me mendjen e ti se atë pasuri që e kishte dhe ata evlat që i kishte, do të bëjë kurban për ta në ditën e gjykimit. Dhe përshtuar edhe më tepër vujtjet e pejgamberit alayhi salam, ai kishte 2 vajzat e pejgamberit alayhis salam, Ruqiyyen dhe Kulthumin, të fejuara për 2 djemt e tij, për 2 djemt e tij. I urdhnoi të 2 djemt e tij të lëshojnë vajzat e pejgamberit alayhis salam, në mënyrë që t'ia shton vujtjet e pejgamberit alayhis salam edhe më tepër. Nuk ka lënë formë pa e provuar për ta munduar pejgamberin alayhis salam dhe për t'ia shtuar vujtjet. Andaj ai e meritoi xhenemin, qysh në këtë botë të kon gjallë. E Allahu xhalla shanuhu për na tregon se puna aty në është e kryne. Se yasla naran dhat al-hab. Ai do të futet, do të hyjë në një zjarr që flakëron. E për zjarrin e xhenemit, Allahu xhalla shanuhu në ajetet shumë na tregon në Kur'an, la tubqi wala tadhar, nuk lesan pa djek. Që ti dron, çmyr, hekër, insan, çdo gjë që qesesh aty, ai ka me djek. La tubqi wala tadhar, nuk le asgjë. E aty është vendi i tij. Në një zjarr ku flakron. Por nuk ishte i vetmi ai që e zgjodhi këtë rrugë ta mundonte pejgamberin alayhi salatu wasalam. Me to ishte edhe gruaja e tij. Wa imra'atuhu hammalat al-hatab. Hammalat al-hatab, disa dietar thonë se ajo u kon që i barte fjalët tek njerëzit. Nëse të dëgjoni ato, ai nuk vyn, na e njohim më së miri, ai është familjes tonë. Tamam si ju shikë se pejgamberi alayhis salam merrte pak veten, ajo prapë çonte. Dhe gruaja e tij e cila bante fjalë, por si që tregojnë për rreth, domethënë si fshin pejgamberit alayhis salam, ka qenë edhe Abu Lehebi bashkë me gruan e tij. Si fshin. Po bënin edhe gjë tjetër. Merrnin dhe hudhin dru, thera, gjemba të ndryshme në borën e pejgamberit alayhis salam. Veti bante ajo. Dhe Allahu xhalla shanu po thot, dhe gruaja e tij, e cila bante këto, fi jidiha hablum min masad. Ajo në ditën e gjykimit do të bartë zjarr në shpinën e saj, po të njëjtën kohë edhe në qafën e saj do të ketë një litar të përdredhur. Kjo është surat al-Masad që thamë neve më herët. Dhe në qafën e saj do të ketë një litar të përdredhur. Po disa komentatorë të Kuranit thonë se ajo ka pasur një qafore, edhe thoshte këto do ta jap. Vetëm që Muhamedit mos ta shoh përpara. Do ta jap edhe atë qafore, vetëm që mos ta shoh Muhamedit përpara. E Allahu xhalla shanuhu atë zinxhir të saj, me cilin po e lufton pejgamberin alayhi salatu wasalam, pe ja bën ditën e gjykimit zjarr për ta munduar ata. Kjo është pra sura al-Masad, mësimet që dalin nga kjo sure, për cilat neve duhet i kemi parasysh, sepse gjithçka që Allahu xhalla shanu ka zbritur në Kur'an është për pejgamberin alayhi salatu wasalam, po të njëjtën kohë është edhe për neve. Është për pejgamberin alayhi salatu wasalam, po të njëjtën kohë është edhe për neve. Kështu është fundi i çdo njerit që del para rrugës Allahut xhalla shanuhu, i cili lufton rrugën e Allahut xhalla shanuhu pa më parasysh në çfarë forme. Sepse nuk ishte Abu Lehebi ai i cili
e mundon të pejgamberin alayhi salatu wasalam fizikisht. Jo. Nuk e mundon të fizikisht pejgamberin sallam, por ishin fjalët e tij. Andaj mos i nënvlerësojmë ato dhe të mendojmë neve se po e foli dikush një fjalë kundër Islamit, nuk i shkruat, ai nuk i mirët për të madhe. Jo, përkundrazi sot Islami mas shumë të luftohet me fjalë se sa me raketa. Po mundohen edhe me raketa, po mas shumë të luftohet me fjalë. Edhe merr një shikoni media tona, e të huja tjerat në përbot ka mos, po ndodhi një shpërthim dika ka muslimant, me njëherë terroristi. Po ndodhi kënej thënë kriminal, këti duhet ma but pakës. Aja tjetë terrorist, këtu kriminal. Pse i myti 77 veta, s'po gjykohet për terrorist, jo për kriminal. Për kriminal po gjykohet. Ky i fshinti që e boni Norvegji. E po të shka. Edhe krejt, kush i ka marrë ka lexuar shkrimet e tija që i ka shkrujtaj, qëllimi i tij u koni vetëm që ata musliman që po lulëzojnë në perëndim, e gjithku në përbot, me zhduk. E mos harrojmë se në librin në shkrimet e tija, përmendëm jemi edhe ne shqiptarët, e ka përkrahur luftën e Miloševićit, krimet e tija, edhe thot prej këtu duhet me çu Islamin në Mekë. Ka u shqyja i njeri, ka u bon kështu. Pa i ndihmu dikush, normal që ai nuk bëhet. E ka Ebu Lehebat të asaj kohës, ka edhe sot. Ka edhe sot. Të cilët me gjuhët e tyre, me lapset e tyre, luftojnë kidin, i ushqen, pse nazizmi nisi prap mu ngjall, mu rrit. Pikrisht është kjo. Se ata vetë ja dhanë mësit. Në për mediat e tyre, sulmo Islamin kënej, sulmo andej. Për alhamdulillah, sa do që ata për sulmojnë, të mençurit janë ata që nuk bin prej të desinformatave të tyre që i bëjnë ata për Islamin. E këtë qëllimi është kësaj, është me adhon Islamit një ftyrë të keqe, një pasqyrë të keqe, që vetë ne musliman të gërditemi për tina, po edhe tjertë që dojnë me hi, mos të hinë. Që edhe tjertë. Se kër i thush të Islamit të prejnë, të mytë, të vranë, të bënë, normal, shka mund të afrosh, si mund të afrosh të ati? Shikoni edhe media tona, hysh, cilat e më kopjet të aty në jashtë andej. Një hosh kër e thirin këtu, thuj se e kanë thirë prej Afganistanit, e kanë thirë. Qashtu më nënë më të bon, si kur ti nuk je joni këtu, ti një ki pik. A pse je që 600 vjetë këtu? Ja, ato e kanë mshelë sytë për ato. Pse, së është detyre tyne, që ka që ata më të kalëzu ty si musliman këtë botë. Që ka që? Edhe, a pe arin qëllimeve? Pe arin. Kush e pa një emision në RTK, targeti me 2 xhallar, edhe disa mysafir tjerë që kenë aty. E përcjellet shumë mirë. I rivi që e pyetsin në për rrugë të Prishtinës, çka mendon ti? Ai je musliman? Po tha musliman, tha po që ato sulme terroriste që të sende janë të mira. O shit e atyre që kanë bën ata. Të muslimoni terrorist ka hyrë edhe në mendjet tona se muslimoni është terrorist. Pse nuk vinë me shiku pak si bëhet Ramazanit e ne, si pës ata Katul Fitri, tash na vjen Kurban Bajrami, si shpërndahet Kurban Bajrami, pse s'dalemi të kallëzu të mirat e këtij dini, po shkojnë e gjojnë një atje, edhe nëse ka bo musliman, që janë gjesish me njëherë se ai është musliman, terrorist, edhe hiq ma tepër. Ku janë të mirat tona? Ku është me këtë Islam neve që jetojmë? Sa të lashe na i bëjmë shoqërisë, i japim shoqërisë, sa të lashe? Sa ne kemi pijamijeve që na kanë hinë burg, që po vjedhin, po vrasin, po shkatrojnë, po. Jo asnjë. Ku ka janë të mushën gjithë këto burgj, bikafit? Janë të mushën pikërisht prej asaj që ata po e luftojnë, nuk e dojnë këtë din, nuk dojnë që njerëzit lidhen me Allahun xhaleshanu, nuk dojnë që njerëzit ta kenë për kontrollor, inspektorë, gjithë shka Allahun xhaleshanu mbi krytu tyne, por në lëshoj inspektor tonë për toke. Ata të na kontrollojnë neve. E ata, po mujtë mi u ika tyne, bëjmë shka mos. Po ju ikëm. Po na zënën, të majnë që aty pak në burg, edhe kur që kërkujna. Pra ndaj të jemi syqel në ato, se Ebu Leheba ka ala, cilët me gjuhët e tyre, me lapset e tyre, po e bëjmë punën e vetë, dhe ja kanë arritë qëllimit vetë. Edhe kush do me ditë mas mirti, fuqit e mëdhaja, banë në mend këta. Investimet më të mëdhaja i bëjnë media, në dezinformim. Investimet më të mëdhaja bëjnë në media. Dezinformim. Vetëm ti mos me mërit e realiteti, mos me mërit e vërteta.
Prandaj lutem Allahun xhalla shanu që të jemi syqel, të marrim të lexojmë fjalën e Allahut xhalla shanu dhe të marrim mësime prej fjalës së Allahut xhalla shanuhu, mësime të cilat çdo ditë na vijnë në jetën tonë. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim.